Muslimane të veçën prezanton. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, fëmijët e dashur. Ja ku jemi në pjesën e radhës të programit ton Makina e Kohës. Programi cili na kthen neve mbrapa në kohë që çojmë historitë e të parëve tanë. Jemi me historitë e profetëve. Njerëzit më të mirë që ka parë historia njerëzore. Me në krye njeriu më të mirë nga gjithë që është Muhamedi alayhi salatu wassalam. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta. Vazdojmë dhe jemi me historinë e Musait alayhi salam. Do të qëndrojmë në një moment të veçantë, që është pikërisht ngjarja me Hidrin. Ta nisim gjithçka nga fillimi. Një ditë Musai alayhi salam po mbante një ligjërat. Një ligjërat të bukur. Nuk e dim se për çfarë po fliste. Mbase po fliste për shkrimet e xhenetit. Mbase po fliste për urdhrat e Allahut. Mbase po fliste për ndëshkimet e xhehenemit. Dim që ishte një ligjërat emocionuese. Dhe shumë prej Benu Israilve madje filluan të qanin, edhe pse nuk e kanë si natyrë. I preku zemrat e Izraelitëve ligjërat me të vërtetë shumë. Teksa po mbante ligjëratën Musa alayhis salam, ngrihet njëri nga izraelitët dhe i thot: "O Musa, kush është njeriu më i dishëm mbi sipërfaqen e tokës?" Në ato momente, në vend se të meditonte për fjalet e Musait alayhis salam, ky person ngrihet dhe i bën një pyetje krejt pa lidhje. E kishin natyrshmëri izraelitët këtë gjë. Subhanallah. Ju kujtohet me historinë e ngjarjen e lopës? Pyetjet e shumta i bën që ta psonin kokës tyre. Akoma nuk kishin zënë mend dhe vazhdonin dhe bënin pyetje Musait alayhis salam, të cilët nuk kishin dobi prej tyre. Fëmi, asnjëherë mos bëj pyetje të cilët nuk i dobi prej tyre. Bëj pyetje me cilët ti përfiton. U ngrit ky e pyeti profetin e tij, i tha: "O Musa, kush është njeriu më i dishëm mbi sipërfaqen e tokës?" Musa alayhis salam u mendua pak. Unë tha, unë, ta analizojmë pak, se dikush mendon se Musa e tha këtë me mburrje. Nuk e tha Musa alayhis salam këtë, as me mburrje, as duke menduar se është më mirë se të tjerët, por se Musa alayhis salam ishte profeti Allahut, që është një nga 5 ulul azmit, profetet e vendosur të Zotit, i cili është Kelimullah, a i cili i kishte zbritur të urati fjale Allahut, e gdhendur në gur, që vetë Allah i lartësuar e kishte shkruar të uratin. Subhanallah. I zbriti të urati dhe kishte shumë cilësi të cilët, kush tjetër mund kishte më shumë cilësi sa vetë Musai alayhis salam. Prandaj thatë, unë, duke menduar se Musai alayhis salam vetë ishte njeriu më i ditur mbi sipërfaqen e tokës. Por se e kishte gabim një përgjigje të tillë. Edhe se mund të ishte më i ditur mbi sipërfaqen e tokës, ka gjithmonë njerëz më të ditur sa ti. Dhe kjo nuk duhet të ishte përgjigje e Musait alayhis salam. Prandaj Allahu i lartësuar e qortoi Musain alayhis salam për këtë përgjigje që dha. I tha: "O Musa, është dikush që është më i ditur sa ti? Është dikush që është më i ditur sa ti?" Gjithmonë mos mendoni se jeni njerëzit më të ditur mbi sipërfaqen e tokës. Gjithmonë ka njerëz më të ditur sa unë dhe ti, apo edhe sa personi që mund të ketë dije më shumë se sa kushdo tjetër. Në qoftë se marrim një dietar të madh. Për shembull, nga dietarët e hershëm, Imam Ebu Hanifja, Allahu qoftë i kënaqur me të. Imam Ebu Hanifja ishte njeriu më i ditur i kohës tij. Por se nuk ishte njeriu më i ditur në mjekësi, sepse po të pyesë një mjek për mjekësi, dinte më shumë se Imam Ebu Hanifja. Prandaj gjithmonë ka njerëz që janë më të ditur sa ti në çështje të ndryshme. Muhamedi alayhis salatu wassalam, profeti i fundit,
ishte pejgamberi cili kishte dijet shumta dhe vinte shpalli për Allahut, por se banorët e Medines i dinin më mirë se si mbilesh toka, apo se si bëshim plantacionet e hurmave, sepse kishin më shumë dije se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në fushat e tyre. Prandaj gjithmonë ka dije, po ka edhe më të dishëm në fushat të caktuara. Musa alaihi salam dhe këtu vërej modestinë e këtij pejgamberi të nderuar. Nuk u tregua arrogant, por se tha: "U tërhoq nga ajo që tha, u pendua ka Allah subhanahu teala dhe i kërkoi Allahut të lartësuar që ta takojë atë person." I thot Allah i lartësuar Musait alaihi salam: "Atë person do ta takosh aty ku bashkohen dy detet." Musa alaihi salam i kërkoi një shenjë që ta dalloj se ku bashkohen dy detet, sepse nuk dallohesh dot se ku bashkoheshin dy detet. I thot Allah i lartësuar: "Atje ku do të humbasësh peshkun që do të marrësh me vete." E kuptoi Musa alaihi salam se si duhet vepronte. Bëhet gati për udhtim. Merr me vete një djalosh, i cili ishte nga nxënësit e tij, i cili gjithmonë ndiqte pas profetin Musa alaihi salam dhe të mësonte prej mësimeve të tij. Ky djalosh quaj Yusha ibn Nuni. Yusha ibn Nuni do të jetë pas Musait alaihi salam pejgamber dhe profet i izraelitëve. Dhe do ju dheqë ata në diçka që është madhore dhe madhështore. Nuk do të tregoj tani, kur të vi koha, do të tregoj me lehen Allahut të lartësuar. Përgatitet Musa alaihi salam për rrugë, merë këtë djaloshin me vete dhe niset për rrugë. Ecin të dy së bashku dhe tashmë janë në rrugën e dijes. Po, kishe dalë Musa alaihi salam që të merte dije, edhe pse ishte profeti Allahut të lartësuar, edhe pse ishte pejgamber. Rruga e dijes është e vështirë, dhe Allahu i lartësuar për rrugën e dijes shpërblen shumë. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, kush merr një rrugë në kërkimin e dijes, Allahu i lartësuar do t'ia lehtësojë rrugën për në xhenet. Sepse të marrësh rrugën për dije, në të vërtetë ka vështirësi rrugës. Edhe Musa alaihi salam për këtë arsye ishte i vendosur. Ishte i vendosur që të shkonte ta merrte dijen, pra të shkonte deri në fund marrjes së dijes. Prandaj i thot Yusha ibn Nunit, nuk kam për të ndaluar derisa të takojmë atë personin. Vazhdoi rrugën duke ecur Musa alaihi salam së bashku me Yushën. Rruga ishte e gjatë. U lodhën të dy. Arritën pra një shkëmbi të madh, pra ndetit. Në njëna të shkëmbit ulen edhe Musa alaihi salam edhe Yusha që të pushonin pak, sepse ishin lodhur vërtet shumë nga rruga. Musa alaihi salam tashmë nuk ishte mas djaloshëri, ishte i plakur. Duke qënë se ndjen të lodhin, i thot Yushës, djalosh, unë po bëj një sygjum. Edhe qetësohet pak që të marri fuqi dhe forca për të vazhduar rrugën. Dremit pak Musaj alaihi salam. Yusha ishte djali i ri dhe kishte fuqi. Nuk e zë gjumi dhe vetëm qëndron ulur dhe pushon. Teksa po qëndron të aty, duke së ditur detin, krimin Allah të lartësuar, kur diçka e tërheqë vëmendin. A e çanta, ku ishte peshku, fillon të lëvizi. Dhe duke lëvizet bënë më të shumë dhe derita praf, dela i peshku i ngordhur. Dhe fillon duke u përpëlit dhe duke kërcyer, dera shkoj pran ujt. Sa po arriti pran ujtit, iku me të shpejt në thellësit e detit. Por se ndodhi diçka e çuditshme. Kur hyri në uj, e bëre të ujtin si tunel. Pra ujti si kur ngriu, por nuk ishte akull. Ishte uj, mbasi si kur koha kishte ndaluar aty. Pra ujti nuk është se bashkoj, ngeli shenja rrugës. E keni parasysh kur bën në dhe apo në rër me shkopin tënd një viz, vap dhe ngelet shenja aty. E tillë ngeli dhe në ujë, atë kjo nuk është normale as pak. Yusha tha, ta zgjoj Musain ta lajmëroj për këtë apo jo? Ta zgjoj apo jo? Tha më mirë nuk po e zgjoj. Kur të zgjohet do ta lajmëroj për këtë që ndodhi. Kalojnë pak çaste apo pak kohë dhe Musai alaihi salam zgjohet. Sa po zgjohet, preokupimi Musait alaihi salam ishte të merrte dije nga ai person që ishte më i ditur sa Musai alaihi salam. Sa po zgjohet, thotë djalosh, përgatitemi, do nisemi direkt.
Po, i thot, Jusha, merë ato plaçkat, po nëzitimi e bënë që të harroj. I merë plaçkat dhe nisen të dy së bashku. Vazhdojnë dhe hecin. Në që se keni vënë re, kur bëni ustimet gjata, edhe pse mund t'jeni me autobus, apo me makina, ullur, dhe jo duke hecur, ju ka plën një uri, që si kur t'kishit një pull të majmë, apo një dash të majmë, do kishit ngrënë të gjithë. Sepse rruga të hap oreksin, apo më sakt, rruga është e lodhshme, dhe të bën që t'kesh uri shumë, i thot Musa a.s. Jushës. Djalosh thot, në nëzir ato peshkun, që në nëzir drekën tonë, më falin, në nëzirë drekën ton. Në ato moment, Jushës i kujtojt peshku. Thot, harrova të të them. Peshku, të cilin ti po e mbajnë në çantë, ndodhi diçka çuditshme. Çfarë i thot Musa a.s. Filloj të lëvizi edhe pse ishte i ngordhur. Doli nga çanta jote, tek sa po flije, tek ai shkëmbi, dhe me të shpejt u fut në det. Dhe habiqme, është se deti ngeli si tuneli hapur, aty ku kaloj peshku. Dhe vazhdojnë dhe thot Jusha Ibn Nuni. Thot, dhe ishte shejtani që më bëri të harroj. Shejtani më bëri të harroj. Dhe me të vërtet, shejtani kishte bërë që të harronte. A dini pse fëmi? Sepse shejtani e urren dijen. Shejtani e urren dijen. Sepse njeriu sa më shumë të ketë dije, sidomos fetare, aq më mirë din të adhuroj Allahun e lartësuar. Sa më shumë të ketë dije, aq më besim fort është muslimani. Sa më shumë të ketë dije, aq më i dobët është shejtani dhe vezveset e tij tek besimtari. Prandaj e bëri Jushën që të harrojë që Musa alayhis salam mos merrte dije, dhe shejtani gjithmonë mundohet që dhe njerëzit t'i largojë nga dija, t'i largojë nga të marrit dije. Sepse në këtë lojforme, i largon nga burimi dhe nga feja. Dhe sa më largë dijes, aq më të let e ka shejtani, audhu bila, që ta devijoj njeriun nga rruga e drejt. Thot Musa a.s. thot, a i është vend takimit ku do të takohemi me ato person, letë nisemi dhe kthehen për sëri atje ku kishin qënë. Do të vazhdojmë ngjarjen herën tjetër me lejen Allahut të lartësuar.